Në sualja. Propozimi i lëvizjes vetë vendosje vjen, jo i lëvizjes vetë vendosje, propozimi im madje, personal, që pas jom këthy në mledhje, kom dalë për mledhjes, vetë, dhe jau kom përmend të tjerve, e ka dhonë, është mendimi e më shky. Deshta në farmyre edhe me e... Po, qëfar do të reagimi? Reagimi është kesesh në regull. Por, Murat Jashari është në bilëvizim vetë vendosje. Në kohën kur ne kemi propozu kandidat, ne kemi propozu kandidat të lëvizis vetë vendosje. Nëse ne do të propozonim Murat Jasharin si kandidat të lëvizis vetë vendosje dhe ta vinim Murat Jasharin për balë subjekteve tjera politike, kjo do të ne do të i bënim dëm, edhe ti personalisht, edhe familjes ti. Në momentin kur propozohet një qeveri konsensuale nga kryetarja parlamentit, e cila origjinën e ka nga vota e lidhjes demokratike të Kosovës, ka një legitimitet të madh për ka vota, dhe ajo e jep një propozim dhe ka pozitën e krye parlamentarit, jep një propozim të tillë, ne propozimin e tillë së pari e mbështesim, dhe së dyti, unë po mendoj se ajo figurë do duhet të ishte Murat Jashari. Tash, deri më tash, nuk kemi pas as rast, as mundësi të flitet fare për një qeveri konsensuale. Kure kemi propozu një kandidatin për kryeministër, ka dalë si rezultati votës së qytetarve, dhe ka qenë kandidati i lëvizjes vetë vendosje. Murat Jashari nuk është antari lëvizjes vetë vendosje. Murat Jashari është mbi lëvizjen vetë vendosje, është mbi partinë demokratike, mbi lidhën demokratike, mbi të gjitha subjektet, është një figurë e cila do të mund të bënte parafrim të forcave politike në Kosovë, është burën nga një familje e cila nuk është emblematike vetëm për ne shqiptarët, është shembull edhe në botë. Pra, dhe jo vetëm për ka sakrifica në betejën ku ata ranë, jo vetëm për ka rënje atyre, po për ka historia e gjatë e rezistencës dhe e udhëheqjes në rezistencë. Prandaj, këtu nuk kemi të bëjmë me një akt, po kemi të bëjmë me një proces të tonë, një vëmëtarit të tonë brezash të një familje, dhe ka hije që një person nga kjo familje i respektuar nga të gjithë, respektuar nga cili dhe subjekt politik, që të mund të ishte personi i cili do të mund të udhëheqte qeverin teknike, apo transitore, është që është tje pastaj e ti dhe e subjekte politikë ka një qëtë ministra, deri në një moment të volitëshëm për zgjedhjet. Dhe kush tjetra? Ne kemi Serbin për balë dhe kërsnimin me një marveshje, rezultatën e cilës ne asë nuk po e dim, po fillojme së pozu. Po fillojme mendu për ndarje, sepse jam për folë, po fillojme mendu për shkëmbime, njapim shumë, marrim pak, zajednica, ndarje të brendshme, e kështu me ratë. Të gjitha këto, për hirë të mos transparencës e deritanishme, bën që të gjithë të ndihemi të pasigurt. Është një gjendje shumë e rëndë, pra, jemi në një krizë, edhe të pandemisë, edhe një krizë ekonomike si pasoj, edhe pandemisë, si pasoj e viteve të tona të një qeverisi me korupcion, dhe jemi në një moment kur palët, ata që dikur e kanë udhëhequr shtetin, dhe nash sa kemi panë në qeveri se janë korruptu për gjatë 20 viteve dhe kanë shkatru këtë shtetë, ta është dijen të rëzikum nga ne dhe kjo polarizimi madhë që ka ndodhë dhe që është në thellim e si për kjo e ndekë edhe mëtej, sepse kemi kërsnime, është vetëm një situatë, një zgjidhe jarë zakonisht e qëllume, për mu, ju më fascinu, ndështë, më base, mund t'jeme edhe subjektiv, mu më ka fascinu me deklarimit e saj në kuvend kryetarja e parlamentit Vjosa Osmani dhe më bën të ndihem shumë i sigurt karshi deklarimeve të saj. Por propozimin e vetvete, pavarësisht edhe vetëm se vazhdon, nga ajo është jashtëzakonisht i qëllum dhe të parim person që unë mund të amendoj në një pozit që mund të jafron të gjithë këtu, të krijoj situatë të re dhe është që është i sigurt edhe karshi Serbisë, edhe karshi korupcionit, edhe ka shenë luft gjitha që do të mund t'i parafront të gjitha paljet, është pikrisht figura e Murat Jashari. Nuk e di, dhe këtë, bro, jo, vetëm, nuk e di, sa do t'jetë i sukseshëm luft këndër korupcionit, i ne ka para gjukoni, se nuk e di. E fatë, mundi me qenë subjektiv, jemi në regull. Së pari,
unë nuk mund të mund të them për këtë punë me besim të plot. Pse? E para në aspektin kombëtar, Kashi Serbisë janë të dëshmuar. Që janë të dëshmuar se njerëz që duan Kosovën edhe në atë aspekt. Ata që duan Kosovën e luftojnë korrupsionin dhe përpiqen të ndërtojnë një shtet më të fortë. Dhe unë mendoj që figura e tillë, si ajo e Murat Jasharit, do të ishte pikërisht figura që do të mund ta luante në një rol historik tash. Pra, për neve është një moment historik, është një moment historik dhe në këtë moment historik ne jemi të polarizuar, kemi qarjet më në mes. Çka të bëjmë? Pe gjejmë një figurë historike nga një familje që buron dhe e cili është profesor në fakultet, i cili është kompetent në fushën e tij, le të vi dhe le ta udhëheq qeverinë e Kosovës derisa të krijojnë kushtet që këtu palët po mua kanë një grim që të hendek të madh, që të hendek të madh. Kjo është një